Nëse po na godit tërmeti, natë e dytë na goditi edhe pandemia. Tani natë po na godit vetë qeveria. Shitësit ambulant të plazhit të Durrësit protestuan të hënën para bashkisë. Ata thonë se prej një jave policia bashkiake me urdhër të Emirjana Sakos po i terrorizon. Vetëm mos na bëjnë terror. Burgjës mbrobis, mos na bëjnë terror, se jam me fëmijë, plazh. Kam punu 20 vjet privat, asnjë ditë siguracion nuk kam. Ku të shkoj? Se prit na vin 10 sekond të na. Ja, brapa, si më jesh shën. Jo qytetar të Durrësit. Policia bashkiake thotë nuk ka urdhër, kanë dalu bashkia. Tregtarët thonë se janë të gatshëm të paguajnë edhe taksa për aktivitetin e tyre. Na japin një leje, fjalë, na pajisim me leje, jemi dakord të paguajmë taksë. Bën një thirrje bashkisë, qeverisë për fushat e vin, çdo ditë, 30 ditë të na kërku fushat, votat. Thonë se punojnë për të mbajtur familjen me bukë, pasi vetë sezoni veror është shpëtim për ta. Tu shem kalamajt. Si do ju shem ndryshën? Nuk kim dal për shef, mërzet dillit, po kim dal për hall. Pra ne kërkojmë ndihmë nga ju. Kalamajtën ku do tan? Ka pesë probleme, ku do shkojmë? Për vota dal, dal më shumë për ilaçet, burrën e kam smur, më ka trisolina, një rist të pyet sepse shkon në spital. As për kemp, as kur gjon, do të punoj sa i do ilaçet. Shitësit ambulant kërkojnë zgjidhje të menjëhershme nga bashkia e Durrësit për t'i lënë ata që të ushtrojnë aktivitetin e tyre si të gjitha vitet e mëparshme.